Për shëndet mi që nga unë Elvisi, doja shumë shpejt të tregoja për këtë trajnim të ri që kemi lançuar. Dhe në fakt, trajnimi ka ardhë si rrjedhoje e kërkesave, edhe duhet pranojmë që kërkesat më të larta kanë qenë për trajnimin për WordPress-in, dhe është interesante sa herë që neve bëjmë një sondazh për çdo webinar ose prezantim që kemi bërë këtu te sfida biznesi. Trajnimi për WordPress-in ka qenë nga më të kërkuarit dhe vazhdon të jetë nga më të kërkuarit, kështu që kjo është një arsye, por arsyeja tjetër lidhet pikërisht me atë që ka të bëjë me nevojat tuaja. Ka shumë njerëz që kanë ndërtuar biznesin, faqet e organizatës, të kanë vendosur ato në mediat sociale, që është fantastike, janë platforma vërtet fantastike që ju lejojnë që juve të ndërtoni dhe të krijoni një audiencë tuaj për fansat dhe ndjekësit tuaj. Por njëkohësisht janë edhe sfidat që sjellin këto lloj platformash. Sigurisht platforma në fund ditës nuk i shërben thjesht personit, nuk i shërben thjesht organizatës, shërben vetes vetë dhe politikat që ndjek janë në funksion të vetes vetë. Kështu që ka histori, mbasë mund të kemi dëgjuar dhe juve, të njerëzve të cilët kanë krijuar një platformë fantastike, një audiencë fantastike online, për befas, Facebooku, Instagrami, Twitteri, LinkedIn-i, kanë ndryshuar politikat e tyre, dhe kjo ka bërë që dhe faqja e tyre dhe ndikimi, ose aftësia e tyre për pas ndikim të audienca që kishin krijuar në për këto platforma, të binte ose të përgjysmoj, ose të dzeroj praktikisht brenda natës. Dhe fatkesisht ky është një realitet i cili në basin ne nuk e mendojmë, dhe si që ishte dhe situata me koronavirusin, pra është një situatë që djenë dhe ndodhë befas pa e kontroluar, pra është shumë rëndësishme që të kemi minimalisht një sistem backupit, kemi një pik tjetër ose një mundësi tjetër për të neve për të ecur për para. Por, për take site, arsyeja dhe nevoja për pasur një faqe në internet, faqen tua në internet është edhe me etike dhe shumë për te mundësive dhe letësirave që të kërion që krijojnë platformat sociale ose mediat sociale, sepse ajo të lejon që ti të kesh një prani tënden, që është e jotja, për këtë ty, mund ta menaxhosh ti, e kontrollon ti, e ndryshon, e lëviz dhe vë ku të duash, si të duash, pra ke një kontroll të plot ndryshe nga eksperjenca dhe nga çfarë mund të ofrohet në mediat sociale. Përveç kësaj, ke mundësi që ti zgjerohesh dhe të ofrosh opsione dhe bësh gjëra të tjera që nuk i bën dot zakonisht në mediat sociale. Ka shumë biznese që gjatë kësaj periudhe u detyruan të hapin faqen e tyre të internetit ose të riaktivizonin faqen e tyre të internetit që të kishin mundësi të shisnin dhe shërbenin më mirë klientëve dhe ndjekësve të tyre. Po, pse nuk e bën këtë më herët? Atëherë, nëse patëm këtë shtys, pse mos ta bëjmë këtë në vazhdim? Ky trajnim synon që të ndihmoj që juve të fitoni aftësitë e nevojshme, të mësoni njohuritë e nevojshme teknike për ndërtuar dhe me gjitha për mbajtur dhe përditësuar faqen tuaj të internetit. Nëse ju keni sa ka qenë faqe interneti, atëherë ne ju shtojmë që të bëni pjesë e këtij trajnimi që të keni mundësi që të mësoni si ta menaxhoni dhe ta përditësoni dhe mirëmbajtni të më mirë. Nëse ju nuk keni një faqe interneti ose frigoni që të keni një faqe interneti, atëherë ne do ju ndihmojmë që të mësoni si ta bëni faqen tuaj internetit dhe të keni një platformë të tuajën, cilën mund të ndërtoni dhe përmirësoni në vazhdimin e kohës. Edhe nëse ju jeni një person që keni një faqe diku tjetër qoftë nëpër platforma të tjera që janë të gatshme, neve duhet të prezantojmë me WordPress-in, i cili është një platformë fantastike. Mbi 36% e internetit është ndërtuar mbi këtë CMS, pra Content Management System ose platformë për menaxhimin e përmbajtjes. Që ju nuk po përdorim një sistem i cili nuk e njeh askush, përkundrazi, mbi 36% e faqeve në internet e përdorin këtë sistem. Pra duhet të tregojmë një sistem të testuar, të sprovuar, që të mësoni që ju të krijoni një audiencë, e të krijoni një faqe dhe një prani tuajën të qëndrueshme tani dhe në të ardhmen. Ju ftoj të bëni pjesë e këtij trajnimi, nëse keni pyetje ju lutem na shkruani te komentet dhe ju mirpresim. Gjithë mirat.